Pra, kështu nderuar teleshikues, do të flasim në këto momente për Europa Nostra, përfshir urën e zogut në 7 monumentet më të rrezikuara në Europë. Në një deklarat Hag, Bruxelles, Luxemburg të datës 29 mars të vitit 2022, lista e 7 monumenteve dhe vendeve të trashëgimisë më të rrezikuara në Europë për vitin 2022 është shpallur bashkarisht nga Europa Nostra, zëri europian e shoqërisë civile, i përkushtuar ndaj trashëgimisë kulturore dhe natyrore dhe Instituti i Bankës Europiane të Investimeve. Për të folur për këtë tematik, nderuar teleshikues, kemi në lidhje të drejtë për drejtë Skype zonjën Emarilda Leti. Ajo është pjesë e qendrës rinore Sebastia. E dashur Emarilda, përshëndetje, faleminderit për prezencën në studio dhe mirëmëngjes. Përshëndetje dhe mirë se ju gjeta Lati. Sërish. Faleminderit për prezencën, por gjithashtu edhe një herë fal punës dhe kontributit tuaj, por gjithashtu edhe një punë të palotshme dhe të qytetarëve, keni arritur që të loboni, por gjithashtu edhe të bindni institucionet ndërkombëtare, siç është edhe Europa Nostra, që të përfshi në planet e saj të, jo vetëm të emergjencës rreziku të lartë që ka ura e zogut, por gjithashtu të përfshi një sër aktivitetesh ose procesesh të cilat do të nisim prej tani. Por përpara se të shkojmë në bisedë me ju, ndërkohë regjia më ndihmon. Ura e zogut, shkojmë me këto pamje nderuar teleshikues, ura e zogut në Shqipëri është një kryevepër e inxhinierisë së ndërtimit të fillimit të shekullit të 20 në Ballkan, e ndërtuar në vitin 1927 mbi lumin mat në Shqipërinë e Veriut. Ura është e njohur për strukturën e saj arkitekturore, gjatësinë dhe stilin e hartjeve të saj preçeliku. Konsiderohet si një nga arritjet e rëndësishme në fushën e konstruksioneve metalike dhe strukturave prej betonit të ndërtuara mbi lumenjin e Europën jugore. Me emrin e mbretit Zogu i parë i Shqipërisë, ura njihet edhe si ura me 5 harqe, e projektuar nga inxhinierët gjerman dhe zviceran. Ndërtimi i urës u zbatua nga inxhinieri shqiptar Gjovanin Gjadri, duke përdorur materiale të importuara nga Italia. Fillimisht ajo përbëhej nga 6 harqe, por një nga harqet u shkatrua gjatë luftës së dytë botërore. Pavarësisht rëndësisë së trashëgimisë industriale dhe fakti që ura e zogut është shpallur monument kulture i kategorisë së parë nga Instituti Kombëtar i Trashëgimisë Kulturore në Shqipëri, ura është mirëmbajtur keq dhe është në një gjendje të avancuar prisheje. Kështu e dashur Emarilda, dhash një informacion të përgjithshëm të asaj të pozicionit të saj, ndërtimit të saj, problematikave që ka pësuar, por gjithashtu fatkeqësisht edhe asaj se si ndodhet sot ajo urë. A mund më shpjegoni pak se çfarë ndodh tashmë që ura e zogut është një ndër 7 sajtet më të rrezikuara? Po, në fakt ne në dhjetor kemi shpallur që ura kishte kaluar në listën e ngushtë për 12 sajteve më të rrezikuara në Europë dhe ishim shumë të lumtur për këtë. Dua t'jem e sinqertë, ndoshta nuk shpresonim shumë që të shpalloshe në shtatë, sepse ashtu si që thate dhe ju, lërshmëria e vendeve që kandidonin në këtë program, ose e sajteve që ishin nominuar në këtë program, është kaq e madhe dhe kaq konkurruese. Kështu që ne jemi shumë të lumtur që ura është përzgjedhur në shtatshën dhe tani mezi po presim që në fakt aksionet të fillojnë të ndërmerren. Dhe këtu duhet të sqaroj, aksionet nuk do të jenë direkt ndërhyrje në urë, por aksionet e para që do të bëhen do të jetë fushata më e thelluar e ndërgjegjësimit dhe ulja e institucioneve në një tavolinë me aktivistët edhe me komunitetin që është interesuar ta mbrojë këtë monument të kulturës, po ashtu do të vijojmë me aktivitete kulturore, pastaj do të flasim diçka edhe për këtë, sepse ne sapo kemi zhvilluar një aktivitet kulturor tek ura e zogut dhe do të ketë edhe një fushatë mbledhjesh fondesh për të ndërhyrë në urën e zogut. Patjetër do të ketë edhe një projekt të detajuar nga ekspert inxhinier të Europa Nostrës. Dhe kjo është një, le të themi, një gjë shumë e rëndësishme për urën vet. Ne kemi një projekt tashmë të vjetër të urës, por që bazuar në atë duhet të kemi një ndërhyrje të re dhe projekti është një, le të themi, një produkt shumë i mirë i ngjarjeve të mëpashme pas shpallës së Europës. Përpara se të futej në nominim përgjatë programit të fazës së parë, pra përpara se të kalonte në shtatshë, ura e zogut është zyrtarisht një monument kombëtar, por nuk është kryer asnjë mirëmbajtje gjatë shumë viteve. Kanë konsideruar ekspertët, duke rezultuar në faktin se një nga shtyllat
ka pësuar një rishqitje për kace dhe gjithë ura është duke u përballur me një rrezik shumë të lartë shëmbje lidhur me dëmtime të tjera dytësore. Gjithashtu, sugjerimet janë për përmirësimin e situatës së urës së Zogut, përfshin hartimin e një plani inxhinierik për përmirësimin e gjendjes së saj dhe parandalimin e dëmtimeve të mëtejshme. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që bashkë me inxhinierët që do të vinë në Shqipëri tashmë nga Europa Nostra, plani strategjik do të mundur të paktën ndërhyrjen emergjente që është mos degradimi i mëtejshëm i këmbëve të urës, ose me siguri edhe le të themi kujdesi më i veçantë për urën përmes dritave, duhet të thënë tashmë që në ura nuk ka as natën është e pandriçuar dhe shpesh edhe ndërhyrjet njerëzore kanë qenë të shumta si vjedhja e materialeve për skrap e tjerë. Është e turpshme ta themi, por janë gjëra që ndodhin, kështu që duhen thënë edhe këto. Përveç punimeve me ekskavator për gërryrje në lumin mat, të cilët marrin inerte, këtë e kemi përsëritur disa herë. Patjetër së fundmi është bërë një ndërhyrje edhe nga shteti, pra shumë prej këtyre kompanive u është hequr licenca, por kjo nuk do të thotë që nuk ka abuzime, ashtu siç ndodhë rëndom, kështu që njerëz kompanitë vazhdojnë akoma të gryjnë poshtë këmbëve të urës matit. Në këto momente, pra nevoja imediate është ndërhyrja për mos lejimin e degradimit të mëtejshëm, e thellimit të mëtejshëm të këmbëve të urës. Njëra prej këmbëve dukshëm për ata që kanë qenë së fundmi ose edhe nga pamjet mund ta shohin është zhytur edhe më shumë, që është bërë rrezik tashmë edhe për kalimtarët. Jo, patjetër që ajo nuk është funksionale për makina prej kohësh tashmë, por është bërë tashmë rrezikshme edhe për kalimtarët. Dhe ne rrezikojmë sot të humbim një nga pasuritë më vlerë të arkitekturës lokale dhe kombëtare patjetër. Një ndër problemet kyçe është edhe neglizhenca institucionale, qoftë e aktorëve lokal, por qoftë edhe e aktorëve të tjerë që përfshihen drejtime të drejtë për drejta kur bëhet fjalë për mbrojtjen e monumenteve. A keni koordinuar aktivitete ose a keni koordinuar nisma në nivel institucional apo? Shiko, unë do të bje në përsëritje sërish, sepse ngelimi në të njëjtat hapa, përsa i përket në nivel institucional në Shqipëri, është pa mundur të ecësh me ritme të shpejta, por edhe të kesh një feedback ndryshe nga i një viti më parë. Ne kemi përsëritur disa herë këtë gjë, jemi drejtuar shpesh herë me kërkesa për informacion Institutit Kombëtar të Trashëgimisë Kulturore, por jo vetëm edhe Ministrisë së Linjes, por ka qenë pa mundur të kemi një përgjigje ndryshe nga ato që kemi pasur për një viti. Pra, akoma sot, jo më para pak ditëve, me datë 29, kur ishte edhe shpavja nga Europa Nostra për urën e Zogut, kam pasur një përgjigje nga Instituti Trashëgimisë Kulturore për sa i përket urës e Zogut, e cila është njëjta me 7 muaj më përpara. Pra, është ngritur një grup ekspertësh, ndër sektoror, ndër institucional, të cilët po presin të hartojnë një plan, por akoma nuk ka diçka konkrete. Se kush janë këto institucione që do të marrin pjesë në këtë grup pune, apo kush janë ekspertët që do të marrin pjesë dhe cilat janë ndërhyrjet e para që ata do të bëjnë. Që ne vazhdojmë të ngelemi në hapin e parë me institucionet vendore. Urojmë që pas ndërhyrjes Europa Nostras, ndoshta do të ketë një reagim më të përgjegjshëm nga natyre, ose të paktën shpresojmë të ketë një bashkëpunim me tyre. Me siguri, Europa Nostra ka mekanizmat e saj të ndihmës. Po, ato doja të flisja. Po, ashtu duhet të ofrojë, të njëjtën mbështetje duhet të ofrojë edhe institucionet shqiptare. Pra, kush do jetë ndihma që jep Europa Nostra? Pra, kemi një ndihmë në nivel ekspertize, por kemi edhe një ndihmë në ato që quhet co-funding ose bashkëfinancuese? Ka një ndihmë në nivel ekspertize dhe ka një ndihmë edhe në nivel fondesh. Europa Nostra atribon 10.000 euro. Është një grant i cili do të përdoret për projektin i cili do të planifikohet për urën e Zogut, do të përdoret njëkohësisht edhe për të organizuar crowdfunding, do të përdoret edhe për të sensibilizuar me te institucionet. Pra, 10.000 euro nuk janë një buxhet i cili mund të investohet për rrimë këmbëve të urës, kushdo kupton nga kjo, a i di që është një shumë e vogël për rrimë këmbëve të urës, por përmes ti do të mund të bëjmë një crowdfunding i cila pastaj do të përdoret për rrimë këmbëve të urës. Por absolutisht ndërhyrjet e para do të bëhen edhe shumë shpejt.
Përsa i përket gatishmërisë tuaj, çfarë pritshmërisë keni? Sepse kam identifikuar një proces personale. Që përgjatë vitit 2022 duhet pra të ketë një zgjithshmëri të situatës, apo jo? Përgjatë vitit 2022 mendoj që gjë do të zgjasë edhe deri në vitin 2023, duke qenë se është planifikuar që brenda një viti të jetë bën ndërhyrjet e para dhe akoma nuk i kemi ekspertët këtu, është diçka që do të vi shumë shpejt, por jemi tashmë në prill, kështu që edhe në vitin 2023, ndërhyrjet e para do të jenë përforcimet e këmbëve të urës. Pastaj, për në nivel ndërgjësues edhe komunitar, do t'jen takimet me institucionet direkte. Me tej do t'vijot me rigjaderimin ose rijetzimin e këti objekti kulturor për mes aktiviteteve kulturore. Ne shpadhjen e Europa Nostrës me datë 29 e kemi bërë të kura Zogut dhe kemi qenë në një event kulturor poetik. Kemi mbledhur gjithë autorët e zonës Kurbinit edhe të Lezhës për qarë për Lezhë. Të rinë dhe profesionistë, të cilët janë bërbashkë në një kaos të vetme, por kësaj rrallë në një formë ndryshe, duke bërë artë. Pra, kemi menduar që ndoshta e kemi zauruar pjesën e protestave, peticioneve, kërkesave dhe ne do të vijojmë pa tjetër sërish me to, por do të ishte mirë që Ura Zogu të përdori edhe për evenimentet e tila. Duke qenë se vërtet ka një panoramë fantastike, është një objekt që tashmë, leta themi dhe duke për shaka, të gjitha qiftet e reja në qarkun e Lezhës, albumin e fotografive të tyre bëjnë të Kura Zogut, kështu që pse jo mos ta përdorim edhe për të bërë një natë poetike, edhe për të bërë një koncert, nuk e di, por ndoshta edhe një sfilat me te, kështu që në këtë mënyrë mund ta rijetëzojmë dhe ta vendosim në vëmendjen më të veçantë të shqiptarëve, por jo vetëm të gjithë Evropës. Edhe duke folur për eventin online të shpalljes së 7 vendeve më të rrezikuara trashëgimisë në Europë, në fakt më marr nga deklarata që më keni dërguar, zëvendës dekani i Institutit Bankës Europiane të Investimeve tha se trashëgimia kulturore është shumë më tepër se gur dhe kocka nga e kaluara, ajo është një burim kyç për identitetin, atraktivitetin dhe rritjen ekonomike europiane. Fuqia e saj pozitive dhe kohezive lidh qytetarët dhe komunitetet e Bashkimit Europian. Për të gjitha këto arsye, Instituti BEI është një herë krenar që e ka mbështetur këtë program. Pra, shumë e rëndësishme ajo që edhe ju thatë, fuqia pozitive dhe kohezive që e lidh një sajt me komunitetin, me qytetin, me ekonomin, me turizmin dhe me të qenurit propozitiv kundrejt ruajtjes vlerave. Në fakt, unë kam qenë në eventin online, duke qenë se jam antare Europa Nostrës dhe jam nominues i Urës së Zogut për këtë program. Dhe dua të them, entuziazmi mes tyre për zgjedhjen e Urës së Zogut ka qenë goxha dhe interesimi i tyre ka qenë goxha i lartë. Për që unë jam e lumtur për këtë dhe shumë e drejtë ajo çfarë është thënë. Në fakt, nesër ne përveç se ta shkruajmë historinë dhe shpeshherë edhe atë me gabime, do duhet që ndoshta fëmijëve tanë të tregonim edhe diçka të prekshme, diçka që e shikon dhe vizualisht edhe mund të preke dhe mund të ta jetoj atë. Që nëse vazhdojmë me këtë ritëm, me shkatrimin e monumenteve kulturore, unë nuk e di çfarë do të lëmë pas dhe çfarë mund të themi, dhe sa kollaj ose sa lehtësisht mund pastaj të manipulohet historia. E dashur Remarilda, unë të falenderoja zakonisht shumë për prezencën në studio, për ato që ngritët edhe natyrshëm duke ju referuar edhe medjave alternative si Citizen Channel, dua të falenderoj të gjithë kolegët që bëjnë punë të pavarur gazetareske për të sjell edhe njerë në qëndër të vëmëndjes aksionet qytetare që janë krejtësisht rëndësishme në një proces dhe në një vënd krejtësisht demokratik. La disa po me more, në fakt, bërë shumë mirë që falenderove, ishte në vijim të bisedës time, dojtë ishte dhe kjo, jam shumë falenderuse, dhe po e përsëri specifikisht për qarkun e Lezhës, gjithë gazetarët e terrenit, të cilës do media, kanë qenë shumë të disponueshëm, që ta bëjnë vizibel këtë çështje në media. Dhe absolutisht në kohët në të cilat jetojmë, kjo gjë është shumë rëndësishme dhe ndimon shumë kauzën. Kjo unë jam vërtet shumë falenderuese për këtë, të gjithë kolegëve tuaj, gazetarëve të zonës, të gjithëve. Faleminderit e dashur zonja Ledi për këtë lidhje. Natyrisht do të kemi mundësi që
për para se të mbyllim dhe emisionin andej nga fundi i qershorit, do të kemi ndoshta edhe një lidhje të fundit për të kuptuar më mirë dhe më shumë se çfarë po ndodh në terren. Kështu që të falenderoj edhe kalofshi një ditë sa më të mbar. Falenderoj. Falenderoj dhe unë. Mirupafshim.